Policia kufitare Malit të Zi ka sekuestruar 66 kg drogë të llojit kanabis në zonën e fshatit Sukobin të Ulqinit. Sipas policisë malazeze, ata kanë marrë informacion se dy persona ende të paidentifikuar ka qenë duke transportuar në këmbë lëndë narkotike, të cilët dyshohet se vinin nga Shqipëria. Qëtë operacioni, dy trafikantët kanë braktisur 3 çantat e mbushura me kanabis dhe janë larguar për në Shqipëri nga një zonë e pyllëzuar. Gjatë kontrollit në zonë, ekipet policore të Malit të Zi kanë gjetur 3 çanta brenda të cilave ishin 119 pako kanabis me pesh totale rreth 66 kg. Autoritetet malazeze kanë njoftuar me njëherë policinë e Shkodrës, ku këta të fundit kanë nisur një operacion për kapjen e dy trafikantëve që u larguan në këmbë. Ka dyshime se dy personat e të pa identifikuar, sapo kanë hyrë në tokën shqiptare, kanë përdorur një automjet për t'u larguar.